besimi në Allahun është shtylla kryesore që shpirtin e njeriut e bën që me qenë shpirt i qetë, duke qenë i larguar, i distancuar nga problemet psiqike, nga streset. Njeriu që beson në Allahun nuk mjaftohet vetëm me fjalën e tij. Mirë po, dëshmi se ai beson në Allahun është edhe puna e tij, është edhe vepra e tij, sepse Allahu i madhreshëm zakonisht kur flet në Kur'an për ata që kanë besu e përcjell me pjesën tjetër dhe që kanë bo vepra të mira. Pra, që na jep me nënkuptu se ai i cili beson dhe bën vepra të mira, ja mu ai është prej besimtarve. Thot Zoti i madhreshëm në Kur'an, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khayrul bariyya. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bojnë vepra të mira, janë prej krijesave më të mira. Wa bashiril ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, përgëzoj me kopshtet të xhenetit në për të cilat rjedhin lumej. Pra besimi të nderuar vëllezër besimtar është ai që e pengon njeriu për me bo gjunohe. Sepse nuk ka mundësi që njeriu me qenë besimtar dhe me vazhdu me vedije me bo gjunohe. Si që ka thonë pejgamberi alaihi salatu wasalam në një hadith, nuk ka mundësi që zinaqari kur të bëj amoralitet në ato qaste me qenë besimtar, e as vjedhësi në momentet kur është duke vjedhur me qenë besimtar, e as ai që e pin alkoholin në momentet që është duke e konsumu alkoholin me qenë besimtar. Kjo sepse të ndëruar vëllezër besimtar, besimi i plot refuzon që me ja leju besimtarit me vepru diçka që është në kundërshtim me të, pra që është në kundërshtim me besimin. Allahu gjithashtu na njofton se përkrahja e ti është pikërisht me ata që besojnë. Thot Zotin Kur'an, wa me ju'min billahi jehdi kalbehu. E kush i beson Allahut, Allahu ja udhëzon zemrën e ti. Wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Nuk ka dyshim se Allahu i udhëzon në rrugën e drejtë ata që besojnë. Dhe për ta përmbyllur, Allahu po na premton. Dhe dijeni që kur të premton Allahu, premtimi i tij është i vërtetë. Allahu i madhreshëm po na premton Kur'an dhe po thot se ata që besojnë dhe bojnë vepra të mira, do t'i kenë dy mirësi. Thot Allahu, cili do mashkull apo femër që kryjnë vepra të mira duke qenë besimtar. Pra, thot jam besimtar, jam musliman dhe kryjnë vepra të mira. Bën punë të mira. Nuk mjafton vetëm me thonë, vallahi unë jam i mirë, e kam zemrën e mirë, nuk e dëmtoj askan, nuk i baj dëm kërkuj. Mirë po, po thot Allahu, ai i cili është besimtar dhe besimin e ti e vërteton me vepra të mira, do t'ja mundësojmë ati që me e kalu një jetë bukur në këtë dynja dhe përfundimin e mirë do t'a ketë në ditën e gjykimit, pra ku do të shpërblehet nga ana e Zotit të madhreshëm. Pra do t'kalesh një jetë i mirë në këtë dynja, ndështa nuk do të kesh pasuri, sepse pasuria nuk është lumturia e vërtet. Ndështa nuk do të kesh shumë gjëra, mirë po mjaftën që e ke besimin, mirë po mjaftën që ky besim që ti e ke përqafu dhe që je i qetë në të, të bën që me t'i largu streset e problemet, sepse sot ke shumë njërës të pasur, që ndështa janë milionera, miliardera, mirë po ja që parat e tyre nuk e shërojnë shëndetin e tyre, nuk ja u shërojnë trupin e tyre,
Pra kërkojnë ilaç, mirë po nuk kanë mundësi për të shëru. Ja që lumëturia nuk qenë ka tek pasuria. Me të vërtet, i pasur është ajë që e ka besimin e plot që beson në Allahun dhe vazhdon me qenë besimtar duke bo veprat mira. Allahu na boft njerëz tillë, besimtar që bëjmë punë të mira dhe lusim Allahun që edhe përfundimin ta kemi të mirë.